أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرين الله تجيث مشيرشم تمشيروسيت. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, folëm të xhuman e kaluame pak për faljen e namazit të xhenazës. Dhe përmendëm që namazi i xhenazës mund të falet në xhami, mund të falet në vend falje, në një shesh, ose mund të falet edhe në varreza. Dhe përmendëm hadithet nga profeti sallallahu alaihi wasallam për këtë gjë. Tani do të ndalemi tek kushtet dhe mënyra e faljes së namazit të xhenazës. Namazi i xhenazës futet tek namazet, faljet, pavarësisht se ka një formë të veçantë. Pra duke qenë një gjë e tillë, atëherë nga kushtet e para është marrja e abdes. Pra nuk mund të falësh namazin e xhenazës nëse nuk ke abdes, ose në rast se nuk gjendet ujë, më pas të tejemum. Gjithashtu prej shtyllave të namazit të xhenazës është edhe njeti. Dhe sikur se ka thënë i dashmion sallallahu alaihi wasallam, inna mal a'malu bin niyat, nuk ka punë vetëm se me njet. Do thon punët janë me njet dhe me qëllim. Pra duhet patjetër që me u bë një njeti. Gjithashtu namazi i xhenazës falet në këmbë. Pra nuk falet ul, vetëm nëse nuk ka mundësi robi me qëndru në këmbë. Pra është qëndrimi në këmbë. Prej specifikave të namazit të xhenazës janë tekbiret. Pra, në duke e veçuar nga namazi i tjetër që ka ruku dhe sejdë, siç janë farzët ose namazet nafile, namazi i xhenazës e para nuk ka ruku dhe nuk ka sejdë. Në vend të kësaj kemi ato që quhen tekbire. Pra merren më e pakta 4 tekbire. Siç është tekbiri fillestar që themi Allahu Ekber. Pra, do të bëhen 4 tekbire. Si kryhet, si falet namazi i xhenazës? Thamë që bëhet njeti dhe e kemi përmendur shpesh herë që njeti e ka vendin në zemër. Pra, qëllimi, çfarë je duke bëu, çfarë vepre je duke bëu tashti? Ti kur rri, kur qëndron përpara xhenazës, nuk mundesh thush që unë bona njetë me falë sunetet, ty les ose ti kindis, apo je duke falë farzin. Ty kur qëndron para i xhenazje, shumë mirë e ke i qëllimin që ti me i falë namazin e xhenazës, këti të vdekmi. Pra, kjo është njeti. Nuk është e nevojshme dhe më thonë që me rrit e bona njetë me falë namazin e këti xhenazje, ju drejtova këti imami. Këto të gjitha, folja, përmendja, është i diçka e pa nevojshme, sepse vetë qëndrimi jëtë për para xhenazës, kjo është ajo që quhet qëllimi, ose njeti, që i themi neve. Pastaj, merret tekbiri fillestar, duke thënë Allahu Ekber, dhe më thënë grehen durët, ashtu si kurse lidhemi në namazet normale. Themi Allahu Ekber. Pastaj, ajo që është transmetu nga profeti sallallahu alaihi wasallam, sikur se transmetohet nga Ibn Abbasi, është se lexohet sureja Fatiha.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Edhe nëse neve do të themi, si kur se kanë thonë që disa nga djetarë që namazi i gjenazës është lutje që bohët për të vdekmin. Pra, madhërot Allah subhanahu wa ta'ala, qonë salavatet mbi profetin sallallahu aleyhi wa sallam, bohët një dua për të vdekmin. Sureja Fatiha i përmledh të gjitha këto, përmledh madhërimin Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe përmledh edhe duan dhe lutjen. Pra, është diçka më e mirë. Pra, në qovë se ne do ta peshim me një lutje që përdoret shpesh, si që është subhanak Allahumma wa bihamdik, wa te barek esmuk, wa te ala gjedduk, wa la ilaha gajruk, dhe e specifikojnë shpesh herë në për libra, u gjellë thena uk. Gjasme, sikur, se kjo gjellë thena uk shtohet ke namazi i gjenazës. Në qofë se do të kthehemi ke kuptimi i këtyre fjalve, do të thonë nuk ka lidhje me gjenazën fare. Që ta morësh edhe ta specifikosh, thushë kjo fjali thuhet vetëm në namazin e gjenazës, po duhet të ketë far lidhje. Duhet të ketë një far lidhje. Ajo është e gjitha është madhurim ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe s'ka lidhje me gjenazën fare. Do të thonë kjo është një lutje, subhanak Allahumma wa bihamdik, është një lutje që është transmitu nga profeti sallallahu aleyhi wasallem, një madhërim dhe Allahut subhanahu ta'ala, në të cilën hapet namazi, fillohet namazi, por se nuk ka specifik të veçant për namazin e gjenazës. Nuk ka specifik të veçant. Në është ta, ti mund të thush se edhe kjo madhërim dhe Allahut subhanahu ta'ala, mund të thush këtë, por se ajo që ka hard nga që është transmitu nga sahabët e profetit sallallahu aleyhi wasallam, është leximi i surës Fatiha. Dhe askushi nuk mund peshoj, mund baraz peshoj me fjalën e Allahut asnjë lloj lutje tjetër. Pra fjala e Allahut është më e mirë, nëse ne do t'i vëmë në peshore. Pastaj merret tekbiri i dytë. Ndaç i ngren durët, ndaç nuk i ngren durët, nuk ka ndaj problematik këtu, kur merret tekbiri i dytë, pra thamë Allahu Ekber, lexum surën Fatiha, themi përsëri Allahu Ekber dhe bim salavat për profetin sallallahu alaihi wasallam. Janë të njëjtat salavate që neve i lexojmë në namaz. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kto. Pa, tham tekbiri fillestar, Allahu Akbar që u lidhëm namaz. Tekbiri i dyt, Allahu Akbar, lexojm këto dy salavatet. Të cilat ne i dim se i mësojmë që se i praktikojmë në namazin ton. Pastaj vjen tekbiri i tret, Allahu Akbar. Dhe mos harrojmë se durët lidhen sikur se lidhen në namaz. Pra durët e djatha mbi të majtën sikur se lidhemi për të falë namazin. Marrim tekbirin e tret, Allahu Akbar, pastaj bëj një dua për të vdekmin. Kanë hartë shumë forma lutjesh. E rëndësishmja në këtë vend, në këtë pozicion është me pas me i bot ati të vdekmi i lutje sa më të sinqert. Një lutje sa më të sinqert. Kanë hartë shumë që janë transmitu nga profeti sallallahu aleyhi wasallem. Një distyre, një lutje që në është ta dikuj mund t'i ketra në vesh, ku thuhet Allahumma ghfir li hajjina wa me jitina, o Zot, falet të gjallin dhe të vdekmin për nesh, u shahidina, u sagirina, u kebirina, të voglin dhe të madhin për nesh, u dhekerina, u unthana, për meshkujve dhe femrave, u shahidina, u gajbina, ate që është prezent dhe ate që nuk është prezent, Allahumma men ahjejtahu minna fa ahjihi ala l-Islam, o Zot, ati që i jepjet, jepja këtë jetë në Islam. Më the, o men të wafejtahu minna fa të wafahu ala l-Iman, dhe ate që ja merë shpirtin prej nesh, merja shpirtin me iman. Edhe i bëhet dua,
i lutësh Zotit me sinqeritet që o Zot, fale, mëshiroja, zgjeroja varrin, boja varrin kopsh prej kopshëve të xhennetit. Bo lutje. Kjo mas tekbirit të tretë. Mos i bëjmë këtë lutje, bëjmë tekbirin e katër, Allahu Ekber. Pastaj mund themi pap në një lutje të shkurtër, o Zot fale mëshiroje, dhe në fund vjen selami. Dalja nga namazi. Është transmetuar nga profeti sallallahu alaihi wasallam se ka dhon edhe qoft i her selam. Një herë. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Pa, është transmetu dhe një. Është transmetu dhe dy selamet nga sahabet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra, edhe kjo, se nështë ta mund të habitet në njoni, edhe një gjë vetëm i herë, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, thot, edhe mund t'i duket habi, jo vlezen. Dhe më thonë, edhe kjo është transmetu, edhe kjo tjetra e transmetu. Pra, e rëndësishpja është fillimi dhe fundi, dalja, por dhe sa thu njëherë, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, dole nga namazi. Pra, nështë ta njëherë, mund ta njëgjoj në njoni, vetëm njëherë selamin. Pra, mos ju duket, habi. Edhe kjo është veçori për namazin e gjenazës. Kjo është e veçantë për namazin e gjenazës. Që me pas parasysh. Pra, kjo ishte në përgjithësi falja e namazit të gjenazës. Pra, nuk ka nevoj, dhe më thonë që, me e botë të vështirë. Një përsëritje për mbledhje shkurtër, thamë të kbiri fillestar, Allahu Ekber, dhe ngrejmë durët. Vendosin dorën e djathmit majtën, dhe thamë që, më e mira është, si kurse është transmetu dhe nga Ibn Abasi, që thotë, këshu është suneti profetik, me ledzu surën Fatiha, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Pastaj, themi të kbirin e dytë, Allahu Ekber, dhe ledzojmë salavatet, bi profetin sallallahu aleyhi sallam, dhe që quen salavatet ibrahimie, që i fthemi dhe në namaz, Allahumme salli, Allahumme barik. Pastaj, marim të kbirin e tret, Allahu Ekber, dhe bëjmë duan lutjen për të vdekmin, dhe thamë që është sa më e mira, me qenë sa më të sinqert në këto momente, se për këtë ka nevoj, a i vdekmi. Pastaj, marim të kbirin e katërt, duke thënë Allahu Ekber, dhe ndoshta bëjmë një lutje të shkurtër, o Zot fale më shiroje, dhe pastaj japim selam. Dhe tham që selam jepet me dy forma. Ose njëherë, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh nga krahu i djath. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh nga krahu i djath. Ose japim selamin në të dyja krahët. Dhe të dyja këto, tham që janë të transmetume. Janë forma të regullta me lejen Allahut subhanahu wa ta'ala. Ka thoni Ibn Mes'udi, sahabiu i nderuar, selami në namazin e gjenazës është sikur se selami në namazin normal, në faljen normale. Transmetohet kjo nga sahabiu i nderuar Ibn Mes'udi. Tani, si qëndron imami kur vendoset gjenazja, shtrihet gjenazja dhe drejtohet nga kibla. Dhe më thonë, për vendin ton, koka tjetë nga përëndimi dhe këmbët tjenë nga lindja. Dhe më thonë, nga përëndimi dhe koka, dhe më thonë, tjetë krahu i djathë i gjenazës, tjetë në drejtim të kibles. Krahu i djathë. Dhe qëndron imami të koka e mashkullit, në qofë se gjenazë është mashkull, dhe të mesi, do më thonë, në mes, ku është gjenazja femër. Kjo është vendosja e imamit. Dhe gjemati rështohen brapa. Është e mira vlezën të dashun që me pas sa më shumë gjemat, ne shohim shpesh në për gjenazët tona që 100, 200, 300, kalabaliki papam, kur ështohen aty me falë në mazën e gjenazës, i numra me gishta. 2, 3, 4,
i qik më hatër 10, në njonin e kap i qik sedra, noshta më abdes, noshta pa abdes, futet i qik e reshti. Në ato momente, nuk ka nevoj për kalabalik, thjesht me shtu numrin, thjesht për sy e faqe, se më shumë i bi thjesht respekt punë sedre, më ka qenë gjenozet babës, po i shkojmë gjenoze, e kapin me këtë. Është i diçka më e madhe vlezën. Këto momente janë momente përkujtimi për gjallin, dhe momente lutje dhe kërkimi falje për të vdekmin. I gjalli përkujton, nuk është thjesht që një për cjellje hajdese, këshu dhe higin gjithë, përse është moment reflektimi. Sot ti po e për cjellë, nesër do jesh ti për cjellëve. Më reflektu, Robi, me umunu me e përsos punën e ti, se nuk është të hikë kotë, në hiqë, në humbje, por së është të u këthy ke Zoti, edhe ky këthim ka përgjësi, do t'japi Robi logari për këtë gjo. Pra me reflektu në to momente. Edhe është për të hartë keqë vlezën, që gjenë në për gjenaze që shumë pak njerës keqë ja falin në mazin e gjenazes. Robi tham që në ato momente ka nevoj sa më shumë për duat sinqerta, për lutje. Nështë Allahu subhanahu wa ta'ala e bon shkak duane në njonit për atyni që janë prezent, që ta fali dhe ta më shiroj. Dhe në qovë se ka gjemat të konsiderushëm, jo 2-3 veta, por se ka gjemat më shumë, atëhere prej synetit është që më e pakta me urështu tre saf, tre reshta mbas imamit, është imami dhe me u bo tre reshta mbas ti. Kjo është ajo që është prej synetit profetik, do me thonë me urështu tre reshta. Nëllë ka hirë që nëllë i fatkesi, nëllë i problemi, diçka, edhe gjejmë më shumë sësaj i gjenaze. Gjejmë më shumë sësaj i gjenaze. Në është ta, në kohë Ramazani ose në kohë Haxhi, po ta keni pa, po ta keni pa televizorin kur transmitojnë nga qabja e madhnushme, aty thonë, në është ta masë gjdo në mazi, thonë që në mazi për gjenazet, edhe rështonë, në është ta ka i herë bohen edhe 50 gjenaze. Allah, bohen shumë, ka prej shkak të kalabalikut. Atëhere, nëse është mundësia, rështohen gjenazet njëna mas tjetërës. Jo vargëresht, por se njëra mas tjetërës. Dhe më thonë, ti ketë imamit të gjitha për para. Duke i rështu, rështohen burët, pastaj gratë. Në qofë se ka fmi dhe gra, rështohen fmit, pastaj gratë. Dhe më thonë, rështohen rësht të gjitha dhe falet një namaz për të gjitha. Jo tek e tek, falet dhe më thonë një namaz për të gjitha. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që mos na gjej vdekja vetëm se duke qenë musliman. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ta përsosi punën tonë. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'na i hapi neve dyrt e mirësive. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'na mundsoj me bo punë të mira dhe t'i pranoj ato prej nesh. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që kështu si kurse jemi t'na bashkoj në gjenetet e larta. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala të zbrisi mirësin dhe begatin e ti. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'japim mirësi dhe begatit dhe gjithë muslimanve kudo ku janë. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah Muhammed Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.